Un Stregan. Un Stregan. Te bër fajet e mamës në mua. Jo, ty s'po të nëj. Po? Po, rinë tonë që një morinë. Po, steme i thej e Shtriga. Po. As kësoj s'gudzon. Po, ne gruë ku morë. Alele! Eloi me inspir, oi moi vai zae, bukuria, ra-ta-ta-ta, maro pom-pom, curti și-o spir, fi pom-ta. Një duet bashkë me mu. Ta o zhemi në gjitha jem. Provone se mundesh me mgaru. Provone se mundesh me mgaru. Une di se kot jetu i nëndo. Ja i rara se di se na shumë jam dashuro. Unë e di që ka tjetu i mëndu. Na-i-na-na. Që ti që ma shumë jëmë nda shuru. Na-na-na. Unë të pashë që ishte kjo është për mënyrën të si e kam I got beans, greens, potatoes, tomatoes, lamb, praise the Lord, God. Beans, greens, potatoes, tomatoes, chicken, turkeys, rat, you name it. Hey, apo don ta shtim më? What? Apo don ta shtim më? Am shitar, oh. Oh, shit, hey, sorry, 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 wait, it's a camo, it's a camo. Kape valantin ta qivësha numërin e patikav. Kape se hinë në rrub. Oh, Jesus Christ! Oh, ti hongësha, dy aspurta ti hongësha! Oh, karisërin të hongësha! Së, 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 në ty e kërë shkë të hongësha! Kjo, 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 e një pije krejt, palirate, laka, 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 laka! E vlad, a ko gjim? Ma të madhë, se kur të rrë e vladin e pëllotën? Oh, ti hongësha, rëmullakt, o, Audi, qëtet, 5.0, TDI, që shpirtin, ma ke gnosh! E moj men, kërëm ka të kënona të nere, pasulli 2%, pasulli gjallem. Pasulli! Allo, vekve! Allo, vekve! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Esselamu aleyküm rahmetullah! Allah, qëshia e mirë? Që e bre Allah, si ngër vetë që është të te? Ani, apo këshyre që loj me këtë Kosovës njena, jo a? Ja bre vlo, s'ma kam ku me këshyre në këtë. Ki? Ja ty i beskam.
Kiki TV. What TV kompas, po kam qa me këqyr? O, Kiki TV po thëm, sirët ajo kompania. Vi që sirën telefone dhe ata ta lidhen. I ka për mi 5.000 kanale botërore. Për mi 5.000 VOD filma, seriale. Për mi 500 kanale sportive. Plus edhe Netflixin e kimrena, nuk i nevoj me pagu ekstra. Edhe është e lirë, 79 euro abonim në vetë. A po, e qysh me lidhën? Dhe që sirën telefone dhe ata ta lidhen. Po ti njeri, hajde me ongër buk. Ja pra miq, buka është gati aty për ta goditur. O ty besti këfar. Nermin, gel burda, e depsus. O qyqe, qa ki mëra je mirë? Are you lost baby girl? Njok, njok. I lost, sorry to go. Min grej är kan spänt Min grej market, bänt Kur på ljumme, bell Och på en bräck basen, tell A pet paskalon cëtë si apë mi ta paskalon, po se po më bëhët qëtë si paskalon. Ta gjyli, ha? Fuck you. Qa për të qëtë? Po e shë farë seriole, spanjula. Shëndetje, unë jëmë baba e djelëzës. Si e zëtria i mirë, qa vërë? Unë e di që jeni tuk alu bashkë qësa, edhe erdha me thonë që me lunë qikën temë. Po zëtri, po unë e du qikën tane, edhe e kom shumë seriëzisht okay. Për të. Qe 50.000. Edhe lema qikë. Hajde për 70, zgatë të duran, hajde. Qa i tu fulmën e ti? 60.000 mili pinjoni para një muje, plus a i ka posë shpi, edhe punë të mirë i ka posë. E ti sen s'ki jasë shpi, jasë ku gjë. Pove që ajo mu pëmdo ma shumë, su m'len kur. Hajde 55.000 pro. Hajde 59. 56. 58 pro, hajde 58. Eku, hajde 57, zgatë të duran. 57, hajde hojre e dopt. Alo, qikë e jem? A e njëte këtë gjollin që shtë qitë për pare? Po, babi, Po më këpish pa, kuj zemër? Kurvo së më thërmo, Ma më zhjeli. Po qa me nëve ti? Se cëllë të në mija vjeb ka 55.000? Dere këtu. Shërë njëre. Ije ma po ma shë një lëpën. A? Edhe vicin. Qëre? Që ma lëpën ka më bëk, edhe vici ka më bëk. Që gotë mu ka rrit vici. Dje ka lindë. Re. Moje cemile, moje kunato, kudosh koi. Hej, hadë të bëjmë një duet bashkë me mu. Hadë. Probone se mund është me mkaru. Probone se mund është me mlargu. Une di se këtë jetu i më ndo. La i la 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 Se t'i zëna shumë janë dashuru La la Unë e di se këtë jetoj me ndu La i la la Se t'i zëmra shumë janë dashuru La la Me vetë shi
loqë. Oj, loqë? A ma numërën? Këthiu! Apsan pëtë, i shajtë të këllis të këtë dajna. Hak, o, ish pëm dajnë. Kallullzu po jo për mu Me kujtohet ajo dit Ditët kur jem dashuru Ditët kur jem dashuru Ho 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 sa të du E të mira nuk rinu me mu Nuk me zirat vendive A gjuminatës nuk me zem Gjuminatës nuk me zem Ho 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 sa të du E të mira nuk rinu me mu